You're not even gonna challenge the Fortnite. Ela që soj, që josë më karo me bu video, pak, hajtë ta bëj një me shukën tem në orën. Hajtë pja njësim lojës që ta shtim. O për ta njësim a kënë zonë pozitë, në sëmë të shushëm. Hajtë të jam po ina në kratë pak, më shëtë në zimë pak, ta në për ina. Kjo është jaron një në orë, së të kërë me të kratë në orë, që ta to me jorën që e kratë, qëjtë, qëjtë. E interesant. Ani, ajde. Peluina një që qëty. E tani pëjina minjar dusa, po. O që është pak. Qita se marë. E që është një. E vish pak kur drëngoni ta marë. Që orma me mire botës. Trrrr. Ta është e marë. O, shpa, kosht, ta zgotan. Ishtë ta marë. Shpa. Kun kime prezentu, jorinam? Hajde, ja nisi lujam. Këtu jena me në ari. Që sotë të mjullë me nëari. Me nëari. Ja, bu pëtja kamera. Opa. Këshuna? Po të gamer boy, aj. Drëngat pa djelje. O përëmën, gjatë vidjë se gjina, gjatë vidjë se gjita e gjina, ane? Gjatë vidjë se më sotë të për këto. O gjatë vidjë se për gjina, ane, ane, më sotë të për këto. Hajde janë njësëm. Në shtapi i herë që gjitha se për makona shumë. Mos i fuj në, mos i këtë e fond të të një. Kësh është me alpin veshtet, fat, mos këtë e në i frikë. Të rëshu të godin. Ua një lim që zëmë. Opa, jep. I'm recorder. O, që e shka mushët kjo, ej. Ajt, dhe shpinë e qito që ashtë. Me qka e ka mushë shënar. Futë që po më nësh me double shield. Kuuu. Me qka e ka mushë është nuk e di nërvesh. Me di qka për. Qta është ju në marë akën e dhe një sa në aksion. Qështë është api që do që për më akonja. Lepi dhe rëgët. Ajde, ajde. Level verë dhe vjetër në kam. Këtu e kam një, e kom ma gjinë, akën e më përkryen, akën ja humbet. Zdi që më ka gjithë të djemë, a më të i për në dëmbu. Hajde është ta marë pak drëmganin e për janisi, me lujtë për drëmgan që qëtë për rajtë dikon. A djemë a për rajtë dikon që për lujtë për drëmgan? A për rajtë dikon? A për rajt dikon që jam kaluj me drëngan? A për rajt dikon që jam kaluj me drëngan? A për rajt dikon? O, që e tim. Kratim ti për shfënjër këmë. Këno që shtu luj kratim. Kër kërë dhe
Bez dis. O s'kapia më re. Kjo ka shumë e morë dhe kjo. Ti të e merë. Ti s'te e merë. E vyta. Pse për s'ko po ma dënë me minigonë. Se s'ko. Ko. Ma i tresant, ma i tresant. Ko gjushka, ko gjushka. Gjushka ko. Qka? E një faqe, e i fa. O, e i fa kjo. Ani që për drupi, e drupa. Jem që ku jena që i të e na po jena. Mja futë në orit. Që i të e pëmpë shut gërë. E pjanë zina futë. O që ka zhjetë nuk e ti idje për shumë. Jem buj fort me qëta arma në. Që e dhja ma për shumë buj fort jem buj. O zhjujtje. Nuk u mushke. Ajde! Mushu. O, dje me prisha. Vini që to? Aj! Oj, nërë, apë ju në që të kratë, o pja njësim duës. Edhe që ta dhe u krybe saj. Ej, nërë, vishë dhe që ta kush përdej që ta është të përfitëm këtjoj. A u kryb, ishpak, që shpjallojna këta o parë, pjallojna ojt për nubi. Jo, pjallojna, ishpak, që shpjallojna për që shpërmu nërë me dojnë. E po më rrë pak shakë. O, t'jes po mu shëtor, ma. Më të në qito. O, e kik. A, i djem, fitaj, shime djem, është pa. Ushta gjihet shtegë, ushta gjihet shtegë, në arë. Pelojna hashtagun kreativ, është pa, pelojna hashtagun kreativ, së për dibër të shumë kreativ. Qish për fu, noa, qish për fu? Qish për fu? Qish? Pelojna Luan Alp. Edhe në vidin e robës, kira me lujt një duas me norin. Nëse, në, edhe me jorin, kira me lujt. Nërë ju pën kitë folaj. Edhe baj. Të në këshri me hirën tjetër, në ashtë të lujnë apet. Baj. Më sarënë më apuskuptuajmë qëllën temin. Edhe të në këdjem.